Me 52 vota pro, 6 kunder dhe 4 abstenim, Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian ka aprovuar draft rezolutën e raportuesit Fleckenstein për Shqipërinë. Reforma në drejtësi është çelësi kryesor i progresit të vendit tonë, por sipas Fleckenstein rëndësi të veçantë ka implementimi i saj. Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian miratoi projekt rezolutën e Kund Fleckenstein për Shqipërinë. Raportuesi për Shqipërinë thekson se implementimi i reformës në drejtësi është jetik për vendin dhe se tashmë nuk mjafton vetëm ana teorike e saj. Se i përket çështjes së hapjes së negociatave të vendit ton me qëllim integrimin në Bashkimin Evropian, Fleckenstein shprehet se kjo mund të ndodhë pas zgjedhjeve të qershorit. Me 52 vota pro, 6 kundër dhe 4 abstenim, Komisioni i Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian ka aprovuar draft rezolutën e raportuesit Fleckenstein për Shqipërinë. Reforma në drejtësi është çelësi kryesor i progresit të vendit ton, por sipas Fleckenstein rëndësi të veçantë ka implementimi i saj. Fleckenstein është shprehur, ne jemi shumë të lumtur që reforma në drejtësi ka kaluar në parlament dhe që u pranua nga gjykata kushtetuese, kështu që tani vjen ana tjetër e medaljes. Ne bëjmë thirrje sigurisht për të shkuar përpara, për ta implementuar reformën, sepse suksesi i vërtet qëndron në implementimin e saj dhe jo vetëm i shkruar në letër. Di që ka nisur një proces në monitorimin e ndërkombëtarëve dhe jam i lumtur për këto zhvillime. Sa i përket çështjes së hapjes së negociatave të vendit tonë me qëllim integrimin në Bashkimin Evropian, Fleckenstein shprehet se kjo mund të ndodhë pas zgjedhjeve të qershorit. Siç e kemi theksuar, nëse reforma në drejtësi nis implementimin më njëherë pas zgjedhjeve të qershorit, mendoj se do të kemi edhe hapjen e negociatave duke shpresuar që Komisioni të jetë dakord. Monitorimi në këtë rast nuk është i nevojshëm sepse ne kemi besim tek Parlamenti dhe autoritetet shqiptare. Dy grupet kryesore politike votuan me konsensus 231 amendamente ku një pjesë e rëndësishme e këtyre kanë të bëjnë me luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar, forcimin e zbatimit të ligjit për shërbimin civil përmes një administrate të depolitizuar dhe profesionale dhe forcimin e të drejtave të minoriteteve në vend. Komisioni i Jashtëm vën thirrje për dialog konstruktiv mes qeverisë dhe opozitës për përparimin e vendit dhe reformave të integrimit.